Kantautori Vlashen Sata rikthen zafes 2008 me këngë dhe legjenda, por edhe me performanca të tjera artistike për tre net artistë të ëndra, Linda Rukaj, grupi i ri muzikor Oborri, por jo vetëm, do të jenë në Alpet Shqiptare. Vlashen Sata synon që performancat e artistëve të jenë originale që të lënë gjurmë jo vetëm tek banorët mikpritës, por edhe tek turistët. Pas eksperiencës edicionit parë Zafest, ishte pothuajse e natyrshme që nuk mund t'i çe dorë edhe njerëzit që kanë shkruajtur edhe përpas festivalit mbrapa se festivali ka mbaruar, ishin të shumtë në numër dhe kanë qenë shumë të prekur edhe kanë jetuar një eksperiencë shumë të veçantë edhe për gjithë ne që kemi qenë nga krahu i organizimit. Artistët që Sata ka përzgjedhur janë disa. Do të kemi pjesë i shtohen kësaj familjes artit, që do të jetë poezia, tregime dhe legjendat kanë qenë që është vjet. Është tema Andrea që do të jetë tregimtarja, rëfysja. Do kemi performanca vetëm me zë ose vetëm me instrument, do të kemi kinema verore, do të kemi yoga, meditim, shëtitjet e zonës. Për pos këtyre janë edhe artistët që kemi ftu këtë vit, që janë Andra, kemi Oborrin nga Prishtina, kemi Linda Rukaj që vjen nga Parisi, kemi edhe duon Hasa Marzotta që vjen nga Italia. Kantautori premton trende ndryshe për këdo që ka dëshirë të bashkohet festivalit. Ky festival ka për bazë thjesinë edhe vlerën si identitet dhe rizimin e kulturës tonë. Jam shumë i sigur që si që ka qenë vjetë, do tjetë dhe si vjetë një eksperiencë shumë e veçantë që do na bëjë gjithë bashkë. Për banorët, por edhe për turistët, festivali Zafes do të zhvillohet për 3 natë radhazi në datat 20, 21 dhe 22 korrik.